momenti më i vështirë në luftë është gjithmonë në shkut vritën shokët. Kur vritën shokët? Ska moment më të vështirë. Po më i vështirë është kur më ka vrarë ushtari 16 vjeçar. 16 vjeç. Tu ka vrarë në çfarë rrethanash? Në një aksion guril. Ta kësa ka qenë aksion në shtatorët e 98-ës, kur praktikisht trëmbetoj që u qëkëjo është katruar mas ofenzive zverës, që kujtohet, në atë kohë kam organizuar në nëna orës aksionet e pandash me guerilët në një orë, në nëna orës në një minut kam pas me ndohet 15 aksione. 15 aksione? 15 aksione. Në teritorë të limituar? Në teritorë, po. Në 15 pika të policisë serbe. Po. Për shkak në 6:30, po. Në një sekond kam pas me ndohet prej Dragobilit e Ngrykla Pushnikut, mbrana minutit sulm, për të treguar që ju ishit akoma aktiv. Që jemi aty edhe ishëm edhe sjellëm marrveshjen Holbrook Miloševiç nëse kujtohet tetor. Avniu ka qenë 16 vjeçar. 16 vjeç. Po. Nxënës së shkollës së. I vetmi djal. Po. I vetmi djal i nonës, ka pasur. Djal i vetëm familje? Edhe është jashtë zakonit. 3 herë kemi larguar nga ushtria. Po. 3 herë. E kemi përzon. Kështë të largohë me kje djali vetëm familje. Në ushë kë ka qenë ndaluar me ka djali asrejtit barë në luft. Edhe ju në në moshën 18-vjeçare. Që mos humë të... Edhe ju në moshën 18-vjeçare. Plus, nëse janë dy vlazet, njërën nuk ka guzur dhëtë me qenë vijë në frontit. Njërën front, tjetër ka qenë në prapavijë. Si regull. Si regull, po. Si regull. Jo është kruar, për si regull që kë 3 herë ka i, a është largu, 3 herë ka orë në luft. Dhe herën e tretë ka i ka putë dhe në aksion. Ajës bashku me to ka qenë edhe një 18-vjeçar dinamiti, kemi qurë. Po. Këtu e në dy momente që... A fështirë me vëshu. Ka pëllot, po këtu e në... Momentet dërë më të rëndër. Po. Edhe... Shqeni, për ata është një... Dishka jërë zakonshme që kanë që ka im të duke përjetuar e parë ne, në studet e ngrohta, në ambjetet e ngrohta që ka flasin sër njerëzit. E me gjenurë nësër një dini vajzë tiranës, një djallë tiranës, 18-20-veqarë, vullnetarish, pa e dytëru as kush, pa e paguar, pa e dytëruar, pa e kapër me zërë, vullnetarisht, hek dorë nga gjëja ma vlesh me jeta, për hirtet e tjerve. Që që ke ka ndohë Kosovë, kretë që ta dje me vajza, pa e dytëru as kush, jenë bashkuar për të dhënë, mbas shtrejtën e vetë, për të gëzuar të tjere. Dhe që ka ndodhë sëtë? Së ndodhë, dikush prejtonë me full dy fjalë, e me përmëmu të vërtetën, që që të vërtet për dojmë mena për mbysë. Ata, atje, me shumë, me fatkesish, me shumë avokat, anashtë. Limaj, 14 vjetë u gjukuat në nga gjukatën tërkomtare e Hagës, ju dhe Arëndine, dhe në fund dollët i pafajshë.